Me Shkodrën këtu jam lind, këtu jam rrit dhe çdo gjë ja kam kushtuar Shkodrës. Shkurt duke mos u zgjatur, por duke lënë të kuptohet se nuk do të largohet nga skena politike shqiptare, edhe pse vazhdon ende të jetë prezant në shumë procese gjyqësore që e kanë detyruar ndoshta të braktisë për pak kohë Shkodrën dhe të përqendrohet në Tiranë. Tom Doshi është rikthyer në Shkodër, edhe pse jo më mbe petkun e Partisë Socialiste, por si një deputet e cili vazhdon aktivitetin e tij politik. Megjithatë, kjo deklaratë e përkthyer ndryshe është qartë për politikën, qoftë për kryeministin Rama, qoftë edhe për rithtarët e tjerë të socialistëve të Shkodrës. Nën fjalët, do të jem dhe do të vazhdoj të jem në këtë qytet që u linda dhe u rrita, duke larguar çdo mjegullnaj për një zbrapsje të mundshme politike, tashmë pa një forcë politike që e mbështet.